Johnson & Johnson propozon të paguaj 6.5 miliard dollar për të mbyllur çështjet ligjore mbi kancerin e provokuar nga pudra. Kolosi farmaceutik dhe i produkteve të bukurisë në plan parashikon një periudhë 3 mujore që do shërbejë si informuese dhe do të konvalidohet nëse 75% e çështjeve civile do e pranoj, e kështu do të ketë një zgjidhje konsensuale mes palëve. Ndaj pudrës për bebe, pati akuza se përmban amiant dhe provokon kancer në vezore, gjë që kompania nuk e pranoi asnjëherë, pavarësisht se produkti u tërhoq nga tregu plotësisht në Amerikën Veriore. Në vitin 2020 u publikua një studim mbi 250.000 gra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk u gjet asnjë lidhje statistikore mes përdorimit të pudrës në zonën gjinitale dhe kancerit në vezore.